Ministri i Shëndetësisë Nikola Todorov mbrëm së bashku me përfaqësues nga kabineti i tij i vizitoi poliklinikën Bukuresht, e cila është në kuadër të shtëpisë së shëndetit Shkup, klinikën për sëmundje kirurgjike Shënaumi Ohrit, si dhe objektin Majçindom. Todorov, kumtoi Ministria e Shëndetësisë, gjatë vizitës në poliklinikën Bukuresht u shoqërua nga drejtoresha e shtëpisë së shëndetit Shkup, Dr. Tatjana Basevska Vukovic, ndërsa gjatë vizitës në klinikën për sëmundje kirurgjike Shënaumi Ohrit nga drejtoresha Jansminka Çabukova. Në kuadër të vizitës në institucionet shëndetësore, ministri Todorov e shqyrtoi infrastrukturën e objekteve, mundësitë për përmirësimin e funksionalitetit dhe nevojën për intervenime rikonstruktive, për çka u informua edhe nga ana e drejtorëve. Bëhet fjalë për një nga vizitat e rregullat të Todorovit në institucionet shëndetësore publike në drejtim të avancimit të kushteve për punë.